Gjatë 24 orëve të kaluara si pas statistikave të sektorit për pun të brendshme në Tetov për mos mbajtje të maskave mbrojtëse, për gjithë se 73 persona janë përgatitur urdhra pagese këndërvajtëse, si pas në një gjashtë dekretir për katës të qeverisë gjatë kësaj periude, për 16 persona janë përgatitur vendimet të reja për izolim nga inspektoriati shtetëror sanitar dhe shëndetsor, kurse janë kryer kontrole ndaj 621 personave në Tetov 288 dhe në Gostivar 305. 1153 persona. Me vendimet të tila dhe nuk janë konstatuar, pa regullësi në lidhje me respektimin e vendimeve. Më gjash gush në orën 1.20 minuta në stacionin policor në Tetov, personat A 24 vjeqe dhe lësë të dy nga fshati qëllopeki Tetovës, kanë denoncuar se më datë 5 gusht, të rethorës 23.30 minuta dhe risa po lovisnin më automjetin e tyre golf 6 me targa të Tetovës në rrugën rajonale të Tetov. Jashgjins kanë qenë të koditur qëllimisht me veturën pasat me targa të Tetovës, të, të cilën e ka drejtuar personi B.I. nga fshati poroj dhe më pas kanë qenë të sulmuar fizikisht nga BI dhe një person qeter nga fshati poroj. Të njëjtë të nditë rethorës 12.15 minuta pas me snate, personi i denoncuar BI nga fshati poroj në stacionin policor në Tetov ka raportuar se në afërsi të një stacioni karburanti në fshatin poroj ka qenë i sulmuar fizikisht nga personi AM dhe dy personat të panjohur. Pas uzimave të prokurorit publik janë martë të gjithë masat dhe aktivitetet për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të rastit, i cili do të pasohet me parashtres adekuate. Më pes gush në ora 12 në stacionin policor në Tetov personi ZK 26 vjet nga fshatit Reboshi Tetovës ka raportuar falsifikim të një dokumenti kunder personit jë ja në 50 vjeq nga fshati Reqit se Vogol, i cili më 30 pril 2020 ka bërë një marveshi për marje me qirata automjetit Golf 5 me targat të Tetovës, prone denoncuesi dhe i njejti nuk e ka këthyr veturën, deri më 30 maj 2020, por për përshkak sa i nuk e ka këthyr veturën me një marveshi tjetër përshit blerje të nëshkruar në noter e ka rishitur në shkup. Janë nërmarë të gjithë masa dhe aktivitetet për zbardhjen dhe dokumentimin e plot të rastit, me shras do të përgaditet edhe para shtres adekuate. Më pes gush 2020 në orën 12.10 minuta në rrugën 171 në fshatin rëqitëse ma dhe një automjeti pa njohur, i cili pas aksidentit është lërguar nga vendin njëjarjes, ka goditur një motociklet skuter filiank me targa të tëtovës të cilën e ka drejtuar bë a 26 vjeqar nga tëtova. Motociklisti dhe pasajjeri mitur 12 vjeqari janë transferuar në spitalin klinik të tëtovës të për të ofruar ndimje kësore. Inspektim në vendin në njëjarjes është kryër nga ekipi ekip Më pes gush në urën 22.25 minuta në Bulevardin i Liria për para shtëpisë të kulturës në të vetura Opel Corsa me targat të Tetovës, E drejtuar nga shëzë 53 vjeqë nga të tovë, ka goditur komësore 67 vjeqaren EA dhe 62 vjeqaren FM të dyja nga të tova. Komësore të lënduar në këtë aksident janë dërguar me autoambulancë në spitalin klinik të Tetovës për të retim i ndërsa komësoria FM nuk është ankuar për lëndime trupore. Inspektim në vendin në n stori për punë të brendshme në të